Sa lumtur dhe krenare që përritëm në lapushnik, ku në ushtrin qlirimtare ka luftuar një kreshnik. Është Osmani si Luan Mali, sy pa trembur dhe krenar, tu kështu një të një fali dhe bashkimit kombëtar. Kush i doli zot Adheut, mu në lullen e rinis, një stërnip i Skanderbeut, agroni djali simbol i trimris. Armikut serb, turin i andol, duke luftuar me këtë barbar, për Kosovë jetën e falën, që të jetoj i lirë populli shqiptar. I kënstinjet dhe vitet, ju që ndroni gjithmonë të ri, dhe pra juaj kur nuk vritet, se ju flijuaj për këtë liri, emra tuaj me shkronja ari, dhe zantojnë nga këllë lapidar, pse të jetoj në këtë tokë shqiptari, do t'ju kujtoj me shumë madhë, faleminderit. Dëshmori agron Krasniqi, sa e pysin ku është agroni, sa her molli t'i gjithë djarë, do t'a gjeni në dërbeteja, tu mor hapju zëg shqiptor, e Kosovës t'ja hekzin, ta dhe Shqipe në flamor, do në agronin për t'liruar, e Kosovën për t'a ndryquar, kush për në gjithët molli t'la hutës, agron Krasniqi me krisma të pushkës, po luftën me fatë bordhë, po të regon që është shqiptor, faleminderit. Mbes dëshmore, duat ju flasë për gjyshin tem, për një dëshmor, për një të rem, që luftojnë ngryt lapushnikut, zemër luane, zemër qeliko, luftojnë troje drenicës, amanet preja zem galicës, luftojnë Osmani bashkë me shok, që të mos mbetë shkonë këto, që shqiponjat lëshën pluturojnë, që në lëshëm shkollë të shkojmë, që atë dhe jo tjetojnë liri, të mos mbete në nërëbri. E jo që më dëgjane, a manetin e dëshmorë dhe në vend ja u qane, ti kujtoni sa dje tjeta, në të troje, në të shkrepa. Për ty gjësh, do tjetoj krenore, si për ushtërin shkrimtore, do t'ju siel lullet e këbari, do tjetoni në zemër të gjdo shqiptore. Agronin të e prit, në në shukria me lët në sy, për që në djali në ushtri, në më fatimja për i guslën fmi, që baboj do të këthit një dit, fëmë fëmija të apuvar, që të puthim baba në bol, ti të regojmë që jemi mirë, shko ku e të jemi të lirë, u re djali u popur, me mos baboj që se pokur, një pambi sa imi plët, lapidorin të në shvallësën sët, sa të gjithë të të kemi orë, të tregojmë që jemi krenor, sa shumë ljët janë të udirë, për të gëzimit janë këtërë. Më në fond e rdi kjo dit, lapidori sot ngritë.